Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Punoja pastruese në Greqi derisa takova biznesmenin që më ndryshoi jetën. Unë quhem Elona, jam 29 vjeçe dhe për 8 vitet e fundit jeta ime është ndarë në 2 pjesë. Greqia ku punoja për të mbijetuar dhe një ëndër e vogël brenda meje që nuk më linte kur të dorëzohesha. Shkova në Athinë kur isha vetëm 21 vjeçe. Ika si shumë të tjerë me një çantë të vogël, me një fjali na vjen keq prej familjes që nuk mund të më mbante dhe me një shpresë që shpesh duke e trashëguar nga të tjerët dhe jo e imja. Punova pastruese, pastroja apartamente, shkallë pallatesh, dyqane të vogla, familje të moshuarish, çfarëdo që më dilte. Disa më flisnin mirë, disa më shikonin me një sy që më bënte të ndjesha si të mos isha njeri, por ishte pjesë e punës. Nuk u ankova kurrë. Isha mirënjohëse që punoja edhe pse ndonjëherë më binte të flija vetëm 3 orë gjatë natës. Një ditë u lodha shumë, jo thjesht fizikisht, por u lodha në shpirt. Më dukej sikur çdo gjë që po bëja ishte vetëm një rreth vicioz pafund. Po pastroja një apartament luksoz në Kolonaki. Ishte punë e re për mua dhe zonja që banonte aty më kishte thënë: "Sot do të vi pronari, rri e qetë dhe bëj punën tënde." Pranova me kokën ulur. Hyra erët, lava dritaret, pastrova dyshemet me kujdes, rregullova librat e shpërndar në sallon dhe pikërisht kur po mbaroja, dera u hap. Hyri një burr rreth të 40-tave, i veshur thjesht, por me një prani që mbushte gjithë dhomën. Nuk ishte tipi që do të mendoje se jetonte në super luks. Dukej i përulur, i thjesht, por shikimi më ngriu për një sekond. "Mirëmëngjes", tha ai me një greqishte perfekte, por me një theks që nuk më dukej grek. "Mirëmëngjes", i thash unë me theksin shqiptar. Ai qeshi: "Shqiptare je?" "Po", i thash e ndrojtur, "quhem Elona." "Përshëndetje, unë jam Mario." Nuk e dija kush ishte Mario, por diçka te ai më bëri të mos ndihem si shërbëtore. Më pyeti: "Si je?" Jo nga detyrimi, por nga interesi i sinqert. Nuk isha mësuar me këtë gjë. Më dha një gotë ujë, pastaj më kërkoi të ulesha 2 minuta. E refuzova si zakonisht, por ai këmbguli. "Nuk e lë dot dikë të punoj gjithë ditën pa pushuar fare. Uluni pak, ju lutem." Për herë të parë në shumë vite, u ula në një vend ku zakonisht pastroja. Dhe ajo ndjenjë ishte shumë e mirë. Më pas, mësova se Mario ishte pronar i një kompanie të madhe import-eksporti. Kishte apartamente, makina, aksione dhe gjithçka. Por mbi të gjitha, ishte një njeri normal, gjë që për mua vlente më shumë se gjithë paratë e tij. Ai më ofroi punë si asistente personale. Unë në fillim mendova se po tallej. "Mario, unë jam thjesht një pastruese", i thash me një zë që më dridhej. Ai buzëqeshi: "Elona, njerëzit nuk janë tituj të punëve të tyre. Ti je e zgjuar, e përpikt dhe punëtore. Dhe mua më duhesh." Kështu filloi gjithçka. Erdhi dita kur kolegët e tij më panë dhe menduan se unë kisha hyrë aty për arsye të tjera. Disa flisnin pas shpine, disa ngjanin të irrituar që një pastruese tashmë ishte pjesë e takimeve të rëndësishme. E ndjeja presionin, shpesh qaja në shtëpinë time të vogël. Madje, doja të dorëzoja punën e vjetër, jo prej vështirësisë, por prej turpit dhe gjykimit. Por Mario nuk më la. "Mos u ndiko", më tha një natë ku më gjeti duke mbledhur letrat me sy të skuqur. "Njerëzit që nuk arrin dot vetë gjëra gjithmonë paragjykojnë ata që ngrihen." Aty e kuptova se dikush besonte te unë më shumë se sa unë besoja tek vetja. Dhe fillova të mësoja. Kurse online, libra, programe financiare, menaxhim transporti. Nuk flija ndonjëherë para orës 2 të natës, por kjo gjë nuk më interesonte. Do i proveja botës dhe vetes që unë mund t'ja dilja. Pas një viti unë u bëra krau i djathtë i Marios dhe pikërisht atëherë nisi zhurma. Punonjës të vjetër që nuk mund ta pranonin,
konkurrent që shpërndanin thashë theme, media lokale që na fotografonte bashk dhe trillonte histori. Një ditë, një gazet lokale botoi një titull të turpshëm. Biznesmeni i njohur shoqërohet me pastruesen shqiptare. E pash artikullin dhe mu thye zemra. Kishin shkruar për mua sikur të mos isha njëri. Mendova të ikja, t'i lija të gjitha dhe të kthehesha në Shqipëri. Mario e pa që po dridhesha. Elona, mos lejoj që çdo gjë të shkatrohet. Ti e bër për gjëra të mëdha. Por njerëzit flasin, i thash unë. Atëherë le t'u japim diçka tjetër për të folur. Ma ktheu ai. Nuk e kuptova çfarë donte të thoshte, derisa më mori në një takim pune dhe më uli pranë vetes në krye të tavolinës. Mu ngjit zemra. Kjo është Elona, do drejtoj projektin e ri, tha ai, dhe askush nuk guxoi të thoshte asgjë. Sot unë jam drejtuese e departamentit të logjistikës në kompaninë e tij. Fitoj aq sa dikur nuk e imagjinoja. Kam një shtëpi timen që e kam bler vetë me djerës dhe punë. Po Mario mbeti njeriu që më dha shansin e parë dhe që më mësoi se vlera e një njeriu nuk matet nga vendi i punës ku fillon, por nga vendi që guxon të arrijë. Nuk jemi çift, nuk kemi histori romantike, jemi thjesht dy njerëz që besuan te njëri tjetri në momentin e duhur. Dhe unë sot jam ajo që jam, sepse një biznesmen që mund të zgjidhte këdo, pa diçka te një pastruese që nuk e pa askush tjetër. Dhe kjo u bë fillimi i jetës time të re.